Për shëndetje dhe mirë se vini. Kjo është një video për rendi.com dhe në këtë dhe, uh, video do të shikojmë si të modifikojmë hapësirat anash në një dokument Word. Pra, uh, le të shpjegojmë më saktë. Hapësira që shikoni bosh në pje, si në pjesën e majtë sipër dhe në pjesën e djathtë ashtu dhe poshtë quhet margin pra kjo hapësirë mund të modifikohet në Word, pra mund të jetë më e ngushtë apo më e gjerë, sipas preferencave tona. Ë, por nëse do të printojmë një dokument me marginë, pra me një hapësirë mjaft të ngushtë, do të duhet të, të sigurohemi nëse printeri jon është i aftë të printoj këtë këtë dokument me një marginë me një hapësirë kaq të ngushtë. Për të modifikuar këtë është fare e thjeshtë, mjafton të klikojmë në Page Layout dhe të zgjedhim margin. Gjithashtu, këtu kemi disa uh, disa lloje të paracaktuara për, për uh, uh, margin, pra mund të zgjedhim uh, një nga këto opsione. Gjithashtu le të shikojmë këtë opsionin në ngushtë. Siç shikoni, uh, kjo është një lloj mjafti përdorur për tregime apo për gjesha. Uh, gjithashtu për margin, mund të vendosim uh, opcionet uh, apo në shifrat uh, tona, me afton të zgjedhim Custom Margin, dhe në këtë pjesë, Top, uh, mund të zgjedhim uh, apsiren që duham të vendosim një pjesë sipërme 1 cm, uh, apsiren që duham të uh, lëjmë uh, në pjesën e majt 2 cm, në pjesën poshtë 1 cm, dhe në atë të djathë 2 cm. Gjithashtu kur shkruani një dokument si teza apo dokument zyrtare, këto uh, duhet të modifikohen. Me aftën të klikojmë OK dhe dokumenti jon merr uh, efektin uh, që me hapësira që ne vendosëm. Gjithashtu në margin, mund të zgjedhim edhe mënyrën që uh, ne duham të shfaqit dokumenti. Falem dhe që në ndoqët dhe për vitet të tjera vizitoni lirentifikamë.